dhe mi kesha. Sot do të tregoj në 5 minuta se si të bëjmë gogoshtare të qastit. Pra jo për të ruajtur, por për të hëngur në moment. Atëherë, çfarë kam bërë? Si që shikoni, kam ngrirë specat e kuqe sigurisht. Pastaj marrim 3-4 fleta dafine dhe jedhim 2 thelbi udhër. Gjitha kështu, nuk i përcaptojmë. Një filxhan vaj. Një filxhan me ufull, se ufulla është ajo që e bën që do t'i japë shijen. Edhe pak piper. Pra i hodha piperin, siç e shikonin këtu. Mirë është ta kishim piper kokor, po duke qenë se mos e kishte kokorja griva, edhe kripër. Edhe kripën. Gjithashtu na nevojitet edhe pak ujë. Edhe pak ujë, edhe ta vëmë të zihet.